Gazi më i lehtë nga të gjithë është hidrogjeni. Një balon i mbushur me hidrogjen ngritet në hapësirë për shkak se hidrogjeni është më i lehtë se ajri. Së pari është përdorur hidrogjeni për të ngritur fluturaket e ndryshme në fluturim përkundër lehtësisë së madhe për djegjen e tij. Këtë fluturake u përdorën si mjet e transportit deri në vitin 1937. Në këtë vit, një fluturake gjermane e mbushur me hidrogjen gjatë atërimit në New Jersey shpërtheu dhe u djegi tëri duke vrarë edhe disa udhëtarë. Që nga ajo kohë, fluturaket e tilla funksionojnë të mbushur me gaz helium, gazi i dytë me peshën më të vogël i cili nuk digjet dhe nuk eksplodon.